Mand të këtij testi inxhinierët do ta kenë më të lehtë realizojnë provën e dherave para ndërtimit. Makineria për testet CPT, teknologjia më e avancuar në fushën e matjes së cilësisë së dheut, vjen për herë të parë në Shqipëri dhe do të jetë pjesë e laboratorit të Universitetit Metropolitan Tirana. Universiteti Metropolitan Tirana në bashkëpunim me TT Soil and Earthquake Consulting organizojnë në vendin ton simpoziumin ndërkombëtar në fushën e inxhinierisë ndërtimit me titullin Simpoziumi në Geoteknik në testet situ, kursi parë I trajnimit CPT në Shqipëri. Yeah, this is one way of investigating. Kjo është test për të bërë investigimin e terrenit dhe në sipas mendimit ton është testi më efektiv dhe testi më ekonomik që mund të jetë deri tani. This particular technique is a lot quicker. Është një test që ka shumë benefite sepse është test I shpejtë, kryhet në terren, kryhet në mënyrë të shpejtë dhe të vazhdueshme, nuk është nevoja për të kryer sondime të tjera dhe gjithashtu është problemi I kampionmarrjes, domethënë kampionet e tokës nuk ngacmohen për të transportuar deri në laborator dhe prandaj të dhënat që merren janë shumë reale. Në këtë simpozium të rëndësishëm morën pjesë për herë të parë në vendin tonë personalitete të njohura botërore nga fusha e inxhinierisë. Unë jam shumë pozitiv për këtë ndërmarrje nga këta njerëz të rinj në moshë që po përpiqen të bëjnë një punë shumë të mirë e cila do të jetë kualitative dhe me një kosto më të ulët për gjithë fushën e ndërtimit. Misioni I Universitetit Metropolitan Tirana është të krijojë sipërmarrës të rinj, tërësisht të aftë në përdorimin e teknologjive më të avancuara dhe aparaturave më të reja. Unë mendoj se ka qenë një bashkëpunim shumë I suksesshëm me Universitetin Metropolitan Tirana. Shpresoj për bashkëpunime të tjera në vazhdim me Universitetin Metropolitan Tirana në të ardhmen. Është edhe një augur I mirë për fillimin e vitit të ri akademik, për treguar se Universiteti Metropolitan e lidh shkencën me prodhimin. Dhe kjo është një nga arsyet që universiteti ka investuar për këtë pajisje dhe është kjo pajisje është pjesë e laboratorit të gjeoteknikës të departamentit të ndërtimit të universitetit tonë. Presidenti I Universitetit Metropolitan Tirana, Arjan Çukaj, ka theksuar se ky universitet I ka premtuar studentëve që do të jetë lider në fushën e inxhinierisë. Ndërtimi I laboratorëve të rinj që nuk gjenden në tregun vendas është njëra nga sfidat. Dhe një pjesë e saj u realizua me këtë pajisje.